Durimi, hoxhë i nderuar, ngjan nganjëherë një fjalë shumë shumë e varfër, shumë e dobët përballë po themi madhështisë kuptimore që ka. Si është në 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 referencë fetare kjo kjo fjalë? Si paraqitet? Unë nëse më lejohet, desha me u lidh me psikologun, për shkak se durimi sipas psikologjisë, kjo ajo çka e tha ky. Mirëpo durimi sipas fesë tonë islame dhe sipas Kur'anit dhe hadithit të pejgamberit alayhis salam, kem dy lloj durime. Ndërlidhna me fjalën e psikologut, durimi i parë është durimi që e bën për hatër të Zotit. Dhe në këtë pikë, edhe nëse ty të bjen keq kur duron, bën sabër dhe jep tjetrit përparësi, ani pse e din që nuk je, nuk je, ai është në gabim dhe ti je në të vërtetën, po e lën për hatër të Zotit Dhul Xhelal, paguhesh dy herë pej Zotit Dhul Xhelal. Allahu të pagun për shkak se i dhe përparësi atij dhe e dyta që ke bë sabër. Sabri i dytë, durimi i dytë është kur nuk ki tjetër zgjedhje, s'ki çare, përndryshe nuk kishe bë durim. Në këta nuk ki shpërblim. Në këtë nuk ki shpërblim. T'u dha mundësia e praktikon, e jep. Masi s'po dhahet mundësia, atëherë thu po duroj. Kjo edhe mënyrë etike, edhe mënyrë edukative nuk nuk ka rezultat. Rast se ti e lën një herë për Zotin, atëherë je mësu ti me lan për Zotin. Rast se e lën që nuk ki mundësi, në momentin që të vjen shansi i dytë ti ki me ba. Nuk bën sabër, e kryen. Dhe kjo nuk është edukative, nuk është shumë arsimore në trupin tënd dhe nuk e mëson vetveten tënde ti me duru. Njeriu për me duru duhet me qenë shumë i shkollum. Shumë i shkollum. Për këtë arsye, i madhi Zot Dhul Xhelal ka thënë jerfa'illahu ledhina amenu minkum wa ledhina utul ilme darajat. Allahu i ngrit ata njerëz të cilët mësojnë, lexojnë, din, din. Dhe njeriu kur din, kur lexon, kur është i shkollun, e din që duhet me ba sabër. E din që duhet me pas lidhje farefisnore, e din që me të afërmit e tij duhet me pas sabër, me rrethin ku jeton dhe me çdo njeri që takohet duhet me pas sabër, duhet me pas durim. S'pari duhet me mësu, edhe Zoti ka thënë në Kur'an, fa'lem ennehu la ilaha illallah, dije ka thënë, ma s'pari dije, dituri, dije që Zoti është një. Fa'lem ennehu la ilaha illallah, dije që Zoti është një dhe s'ka Zot tjetër përveç tij. Në start, në start është dituria, në start. Dhe pas diturisë vjen sabri, vijnë gjitha ato edukata, mirëqenia, lidhjet farefisnore, feja, gjitha këto sene vijnë masi që ti din. Neve na duhet një njeri i cili është i mirë dhe është i për të tjerët i mirë, për veten e vet dhe për të tjerët. Neve nuk na duhet si shoqëri shqiptare një njeri që është i mirë vetëm për veten e vet. Se nuk i duhet kësaj shoqërie. Neve na vyn një njeri i cili është i përmirësun për veten e vet dhe i përmirëson të tjerët. Bën sabër për veti dhe i mëson të tjerët me bë sabër. Është i dijshëm për veti dhe i mëson të tjerët me bë të dijshëm, me mësu, me lexu. Dhe këta neve na vyt, na nevojiten. Këta njerëz janë sikurse shiu për tokën. E ngjall tokën shiu. Dhe njeriu i dijshëm për marë. Ka dijshëm që janë edhe për sherr. Po folëm për njerëz, për popull, për qytetar, një dituri të mirëfillt, e cila duhet me pas edhe unë hajr prej asaj diturie. Këtë që përmende, këtë kategorinë, ka të ditur, por për kështu mos vjen dhe kjo nga çështja, nga raporti jo i drejtë me durimin? Ka, ka të dijshëm, për shembull, ti mundesh me gjetë një njeri që është i dijshëm dhe shumë i shkollun për me vjedh. Është i dijshëm, po është për, për prap. Edhe kjo ka të bëjë me durimin, ose mos me, mo, me mos durimin, në një farë mënyre. Kjo ka të bëjë për mos durimin, se si t'i vjen shansa ai vjedh menjëherë. Mirë, po.